Hedhot bashkëbisedojmë dhe do të na bashkohet me Skype deputeti Luan Baçi. Përshëndetje zoti Baçi. Faleminderit ftesën, edhe unë ju përshëndes. Mersi që ju kam, do të na bashkohet në fakt dhe nga Partia e Lirisë është zoti Faik Basha, ta trajtojmë edhe me Partinë e Lirisë. Përshëndetje zoti Basha. Faleminderit që jeni edhe ju me ne sot. Megjithatë më lejo tani pak me zotin Baçi, për shkak se dua të marr një opinion për sa i takon asaj që prodhoi protesta. Zoti Baçi, arriti qëllimet? Pra, si jemi sot një ditë pas kësaj proteste kombëtare? Si gjithmonë Partia Demokratike i arrin qëllimit në të gjithë aksionin e vet politik. Kujtoj këtu që kemi pothuaj në vitin e 4-t që Partia Demokratike është përballur me një terror të papar ndonjëherë në këto 30 ca vite të demokracisë, me një qeveri dhe një kryeministër që ka sulmuar dhe ka luftuar vetëm Partinë Demokratike. Protesta e djeshme ishte një leksion demokracie, si që ka qenë gjithmonë veprimet dhe aksionet politike të Partisë Demokratike, një leksion demokracie për atë se çfarë është në gjendje të prodhoi Partia Demokratike, një protest madhështore. Duhet ta them, një protest në kushtet të disfavorshme për të organizuar, për arsye të vetë stinës që jemi, stinës së nxehtë, temperaturave të larta, sezonit veror dhe shumë arsye të tjera që shumë kush mendonte se mund të ishte një protest e dështuar, mund të ishte një protest shumë e vogël, dhe do të fillonin analistët pranë qeverisë për të bërë analizat e tyre të famshme për të thënë dështimin e protestës. Në fakt, të ndodhi krejt e kundërta, dhe në këto kushte të disfavorshme, pam me mira njerëz, qytetarë, demokratë dhe jo vetëm, që umblodhen aty në shesh, edhe në mungesë të kryetarit të Partisë Demokratike që është izoluar politikisht. Pra, çfarë arriti kjo protest? Arriti që ishte një protest e veçantë, duhet ta themi, këtë ishte protesta e parë pas legalizimit të Partisë Demokratike. Ne ishim legitim si parti, por mos harrojmë sa herë dhe në zbjutuaja, ka qenë debate, diskutime, në çdo televizion, në çdo media, në çdo aktivitet, ku thuaj parti e vullës, parti pavull, parti e zyrës, dhe zyrtare, parti e Sali Berishës, diversionet të kësaj natyre. Pam, përfundimisht, një parti demokratike të bashkuar, ashtu si që duhet, dhe ashtu si që ka qenë, ashtu si që duan qytetarët, demokratët, dhami leksion demokracie edhe ndaj atyre që kam parasysh dje tek selia e Partisë Demokratike, disa nga mediat filluan të intervistonin, madje një nga mediat më intervistoi dhe mua aty dhe tha që kemi të dhëna informacione për çanta të dyshimta, njerëz të dyshimta që pra, diversione të tilla dashakëqëse të përhershme që janë bërë në fund fare pan përsëri Partinë Demokratike me kryetar profesor doktor Sali Berishën e organizuar, e drejtuar, e menaxhuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe një protest që përfundoi me atë çfarë donin qytetarët për të treguar që ne jemi një majorancë politike tashmë dhe i treguam edhe botës, edhe ndërkombëtarëve që qëndrimi i tyre duhet të jetë një qëndrim koherent, një qëndrim i drejtë dhe jo një qëndrim duke mbështetur gjithmonë qeverinë, një qeveri të korruptuar dhe aq më tepër duke anatemuar dhe sulmuar opozitën. Zoti Baçi, para se t'ju pyes për Molotovin apo për ato momente që i ceku pak edhe zëva që unë të doja të qëndroja tek një analizë që ndoshta mund të jetë bërë edhe tek Partia e Lirisë, si e keni parë si protesti arriti qëllimit, qoftë në numra, qoftë edhe në mesazhe. Ndërkohë unë po ashtu dua t'ju kujtoj zëva që kjo protest u analizua edhe para, nëse po festohet vula për shembull për Partinë Demokratike në rastin konkret, apo përpiqet të japë një mesazh tek ndërkombëtarët, apo është një presion kundrejt SPAK. Ishin të gjitha që u trajtuan, u panë, madje edhe nga ato zëra kritikë të cilët thanë që kjo nuk përfaqëson qytetarët hallet e përditshme. Pra, që janë akuza paraprake. Sot që ne flasim, para se ndalemi tek Molotovi, tek këto elementet e tjera, ja, arriti qëllimit protesta, me çfarë konkluzioni del Partia e Lirisë? Ju pyes fillimisht politikisht, pastaj tek këto çështjet e tjera. Po,
Atëherë, ashtu si që theksoj dhe Zoti Baci, një protest e organizuar në kushtet jo të favorshme, për ishtë vërtetës, pasi dje ka qenë dita më nxeht e verës e dritanishme, temperaturat kanë arritur deri në 23 gradë gjatë ditës djeshme. Ajo që unë mendoj që ka qenë një domethënie e jashtëzakonshme në protestën e djeshme, përveç mesazheve të dërguar nga dy drejtuesit kryesor të opozitës, presidenti i Partisë Liris Meta dhe profesor doktor Sali Berisha, ishte një pjesëmarrje e jashtëzakonshme e të rive. Ne kemi theksuar dhe sigurisht që të rit janë larguar nga Shqipëria në këto 10 vite, janë gati 1 milion shqiptar të larguar, por ato nuk u penguan ditën e djeshme të mobilizohen dhe të vinë edhe disa nga vendet e ndryshme të Europës, dhe dje, për ishtë vërtetës, unë kam parë një pjesëmarrje të rinis në përmasa shumë herë më të mëdhaja se sa çdo protest e fundit. Kjo tregon që rinia tashmë po zgjohet, kafet tashmë janë lënë me një anë nga një pjesë e mirë e kësaj rinie, problematikat e mëdhaja ku gjendet shoqëria dhe ku e ka futur Partia Socialiste vendin tonë, udhkryshi dhe pasiguria që ndodhet tashmë tek gjithë qytetarët, po tregon që rinia po e vlerëson jashtëzakonisht shumë. Kjo është një punë e bërë dhe nga strukturat e Partisë Demokratike, Partisë Lirisë dhe gjithë forca opozitare që tashmë e bashkuar ka dalë në terren, është duke takuar qytetarë çdo ditë. Unë vetë kam qenë çdo ditë në takime me qytetarët, kemi shpalosur ato çfarë ne mendojmë se si mund të jepet zgjidhje gjithë këtyre problematikave, gjithë këtyre vjedhjeve, inkriminimit të policisë. Kur ne takojmë qytetarë, kur politikanët takojnë qytetarë, duket se e patëm dhe nga Partia Demokratike këtë. Jepet një program, për shembull pam Flamur Nokën e tjerë eksponente që kishin disa gazet Bardhin e të tjerë, kishin pra dhe u dukte gati si program. Tani ju si i keni çfarë keni kërkuar? Si keni bërë bashkë mbështetësit tuaj, ai sa mund kanë qenë gjatë ditës së djeshme? Çfarë u that? E jani të protestojnë për Sali Berishën, e protestojnë për të keqen e vendit, e jani të protestojnë për të treguar forcën në SPAK-ut? Si jeni drejtuar? Me çfarë motivi ju bashkuan të rinj? Po pra, atëherë, unë mendoj që nuk është momenti për të treguar forcën ndaj SPAK-ut, as për të thënë që ne jemi me Sali Berishën, por vendi është në një rrezik të jashtëzakonshëm. Të gjitha këto që ju thoni sigurisht që janë element përforcues, por ne ju kemi thënë qytetarëve që inkriminimi i policisë është në dëm të tyre. Ushtria sot është e shkatëruar. Institucionet e shqiptare sot janë të gjitha 5D. Ju e keni parë se çfarë është bërë me 5D-n dhe unë ju garantoj që në çdo institucion shqiptar, jo vetëm në institucionet lokale siç është Bashkia e Tiranës, por duke filluar nga drejtoritë kryesore në kryeministri, ju keni parë sekretarin e përgjithshëm se si është i inkriminuar me grupet kriminale. Ju keni parë se si spitalet shqiptare janë kthyer tashmë në vrasës. Onkologjiku tashmë ishte kthyer në një gjenocid. Ju keni parë se si SPAK-u nuk reagon kundrejt aferave të jashtëzakonshme të incineratorit apo të gjitha që ne kemi bërë publike. Pra ne kemi shkuar elementet, kuptoj. Kemi shkuar te qytetarët me këto diskutime, kemi shkuar te qytetarët dhe kemi diskutuar dhe i kemi gjetur këto shqetësime te qytetarët. Pra nuk është se ne i morëm këto shqetësime dhe i çuam atje, por ne shkuam me këto shqetësime, ne i analizuam bashkë me qytetarët, bashkë me simpatizantët dhe mendoj që reagimi i ditës së djeshme, ku të rinjt ishin në një masë të madhe pjesëmarrës në këtë protest, tregoi që shoqëria shqiptare po reflekton. Sigurisht që me një protest nuk mundet ne të japim edhe të përçojmë gjitha mesazhet që ne duam të japim, por mendoj që është një fillim i jashtëzakonshëm. Mendoj që objektivat e kësaj proteste dhe opozitës shqiptare tashmë janë të qarta për një qeverisje teknike ku nuk ka më negociat tjetër përveç se kjo të jetë një ndër pikat kryesore. Sigurisht që arrestimi i kryetarit të opozitës zotit Berisha pa prova, pa fakte, nga një SPAK që mund t'i themi që është aspak. Pra, janë gjithë to që ne i kemi vendosur si kushtet pa negociueshme. Nuk mund shkohet në zgjedhje me Edi Ramën. Unë kam qenë kandidat në 2021-in dhe kam provuar se si strukturat shtetërore, strukturat ligjzbatuese janë të përfshira drejt për drejt në fushat.
Policia e shtetit, mua, personalisht, në 2021 dhe në 2023, kur kemi qenë për zgjedhjet lokale, më ka ndaluar disa herë, më ka penguar të bëjmë fushat. Pra, kur vetë strukturat e sigurisë që e kanë të ndaluar rrepsisht të përfshihen në fushata, imagjino çfarë ka ndodhur me administratën, se si është fryer administrata, se si drejtuesit bashkiak kanë fryer. Unë po them një rast, në Kamëz, ja, është shtuar administrata tmerrsisht. Imagjino të liqeni pas kuqanit që akoma nuk është liqeni ekzistent, pra është në krijimet e saj, mbi 7-8 punojës janë për të rujtur patat. Po çfarë patash ka aty, more? Çfarë patash? Vetëm një patok edhe një gomar që është kryetari i bashkisë, se gjë tjetër aty s'ka. Pra, janë përdorur gjitha mjetet e mundshme, administrata të çdo lloji faktori që kjo qeveri ka në dorë për t'i vendosur në kundër opozitës. Kështu që po, i vetmi një mundësi është largimi i Edi Ramës dhe krijimi i një qeverie teknike me qëllim bërjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe qytetarët të vendosin. Zoti Baçim, a ishte ky një test, do ndryshoj pak, a ishte ky një test edhe për elektoratin? Unë nuk them Partinë Demokratike, se sa për edhe qytetarët e thjeshtë, elektorati gri, mënyrën si është e përgjigjur, si jeni drejtuar, apo vazhdon të jetë problem ajo përçarja e Partisë Demokratike, se jo të gjithë ju bashkuan, dje, ma dje të kësa ju zhvillonit protestën, ne mësuam që Ali Bej nga ra tjetër po bënte një parti tjetër, Basha po diet me agendën, po disa e analizojnë se mund tjetë pjesë ndoshta në të ardhmen edhe e Partisë Demokratike, gjithsesi në zdim unë të pak të nëzita them, po çfarë ne po trajtojmë tani. Pra, gjitha këto, si e sjellin, si sjellin qytetarët, dhe do të këmbgulni për qeverinë teknike sërisht, do të vazhdoj kjo protestat, negociatat, thirrjet? Po e nisim nga kjo njerë, të puna në bazë, se a është një test. Arsyet për të protestuar janë të shumta, janë me mira arsye për të protestuar, për të thirrur qytetarët në protest, por edhe demokratët në veçanti. Unë do të thoja që protesta e djeshme ishte një protest e Partisë Demokratike, ishte një protest dhe ne s'kemi pse të fshihemi, po protest që ishte e organizonte Partia Demokratike dhe kishte pjesëmarrjen masive të saj nga mbështetësit e Partisë Demokratike. Kjo duhet të thënë, kërkesat kryesore të kësaj proteste, po patjetër që kemi thënë, 1001 arsye kanë qenë të protestojnë qytetarët për pensionet e ulta pensionistët, për pagat e ulta, për çmimet e larta, për kostot e larta të prodhimeve bujqësore dhe blektorale, për bllokimet e tyre, për 1001 arsye të tjera. Por kërkesat kryesore të kësaj proteste ishin me patjetër dhe ne themi zot lart, qeveri teknike për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe lirimi i kryetarit Partisë Demokratike profesor doktor Salim Berishës nga izolimi politik dhe arrestimi politik i ka bërë kryeministri i vendit. Pa tjetër që e themi me zëtë lartë dhe pa tjetër që këto ishin dy kërkesa kryesore të pa negociueshme që Partia Demokratike do t'i ketë në agendën e vetë në gjithë aksionin politik në vazhdimësi. Kjo është e pa ndryshueshme dhe kjo është e pa negociueshme. Dy kërkesa që nuk mundet të neglizhohen, pa këto dy kërkesa nuk mund të arrijen kërkesat e tjera. Sa për Partinë Demokratike, për atë çfarë ju that, për dizotrin që do krijojnë parti apo ku diun se çfarë, më vjen keq, po nuk ja vlen fare që ti komentosh që të dy zotrit se nuk ishin në gjendje të drejtonin apo të menaxhonin dhe në atë kohë kur ishin në krye të Partisë Demokratike, kur ju a dhan të gatshëm drejtimin e Partisë Demokratike, ku ishin të gjithë në dispozicion të tyre dhe vetëm e shkatëruan Partinë Demokratike të paaft për të drejtuar dhe për të organizuar. Absolutisht do t'i quaja më të paaftët që kam njohur ndonjëherë për mënyrën se si kanë komunikuar me njerëzit, për mënyrën se si kanë menaxhuar dhe kanë drejtuar, kështu që unë do t'ju uroja që të dyve shumë suksese në dështimin e tyre të sigurt në atë çfarë mendojnë se mund të krijojnë parti. Domethënë çdo gjë mund ta mendosh, po që të krijojnë parti njerëz të tillë që nuk e kanë iden fare të komunikimit me njerëzit apo nuk e kanë iden fare të punës që kanë bërë, për arsye se çdo gjë e kanë marrë në mënyrë të gatshme dhe jo të merituar. Madje këtu është faji i Partisë Demokratike që ndër vite ka suportuar njerëz të paaft,
pavotuar, por duke i katapultuar. Dhe gjithmonë katapultimet dhe kooptimet ka rezultuar të dështuar dhe kështu do të vazhdojnë të rezultojnë. Madje në këtë drejtim, Partia Demokratike duhet jetë e kujdesme dhe në vazhdimësi në kooptimet dhe katapultimet, për arsye se historia përsëritet dhe psojnë përsëri dështime. Dhe sa për bashkimin e Partisë Demokratike, unë e kam thënë shpesh herë, madje edhe në studio tuaja, muaj përpara, para se të kryhej edhe ky bashkim që është kryer tashmë edhe nga ana formale, e kam thënë që Partia Demokratike ka qenë një e tërë, pavarësisht se ishte pa vulën, pa siglën, pa flamurin, por ne ishim Partia Demokratike, ishim fakti, ishim strukturat, ishim shumë të pak të ata individ, ishë drejtue strukturat Partisë Demokratike, që edhe në bazë ishin skeptik dhe nuk ishin bashkuar aksionit politik të Partisë Demokratike, nuk ju bashkuan kuvëndit të 11 vjetorit, kuvëndit historik të rithemelimit Partisë Demokratike, por ne vazhdonim punën tonë të bindur, të sigurt dhe shpesh herë edhe në studion tuaj, unë e kam thënë që së shpejti do të vijë dita që Partia Demokratike do të jetë kjo që është sot. Fakti sot është ja ku jemi, ne jemi Partia Demokratike e vërtet, zyrtare, me vul, me sigël, me flamur, mbrëm të reguam në një protest, ishte protesta e parë pas legalizimit, pas i ishim vetëm legitim, po jo të legalizuar, një protest madhështore në ato që thamë pak më lartë në kushtet të disfavorshme dhe të reguam që opozita e bashkuar sot është me forcë se kur dhe e gatshme të përballet me këtë mazhorancë dhe këtë qeveri, kur them Partia Demokratike gjithmonë kanë parasysh edhe aleatët e Partisë Demokratike, opozita e bashkuar, që nga Partia e Lirisë, që është partia më kryesore pas Partisë Demokratike dhe gjithë partitë e tjera parlamentare dhe jo vetëm, si Partia Republikane, Partia për Drejtat e Njeriut, Partia Agrare dhe gjithë partitë e tjera me radhë. Tani, të ndalemi pak të ka ju që është kritikuar, po themu. Madje është përshkruar si një protest në tym e flak para Kryeministrisë, Bashkisë së Tiranës dhe janë numruar edhe sa Molotovi. Janë hedhur paktën u tha 35. Madje u duk sikur gjithçka ishte në sinkron, që me fjalimin e Berishës të kishim edhe këto si sinjal, pra të kishim pikërisht edhe këto veprime. Zoti Baçi, fillimisht, ishte një skenar? Jo, do t'ju lutesha, do kërkoja mirëkuptimin e të gjithëve, për arsye se japim rëndësi ca detajeve që nuk janë detaje. Për mua, protesta ishte më shumë se ç'duhej paqësore. Për mua, protesta nuk ishte ashtu si ç'duhej të ishte, ose ashtu si që duan qytetarët. Protesta duhet ishte shumë e fuqishme, shumë e fort. Në fakt, nuk duheshin aq 4-5 molotov, po duheshin 400 apo 500 hidheshin atë të dera e kryeministrisë, që të mblidhte mendje një herë mirë kryeministri. Ndërsa te bashkia akoma më shumë do duheshin. Por një gjë duhet kemi parasysh, edhe për ata që na dëgjojnë dhe ndoshta do të mundohen të keq interpretojnë fjalët e mia sot, që them duhesh shumë e fort. Po duhesh shumë e fort, por atë janë simbolik. Janë një simbolik që qytetarët e përdorin për të treguar mlefin e tyre, për të treguar urrejtjen që kanë për korrupsionin dhe për këtë qeveri. Po çfarë duhet bëjmë qytetarët? Çfarë duhet bëjmë ne? Duhet vemi thjesht në bulevard, vetëm na mungonin të kishim marrë ta tufa me lule, të hedhim në një tufë me lule tek kryeministria apo tek bashkia e Rion Velis. Ky veprim duhet bërë, po atje protestuesit janë. Edhe ai mesazh është, po mesazh larg qofti. Kështu që po, dhe lulet varet si... Varet si... Po pra, a hedhim lulet për ikje, jo për të menduar atë, po të a hedhim për dhenë mesajin e ikjes nga zyrat e qeveris. Pra, duke e perifrazuar edhe njëra të qëfar thash pak më lartë, protesta ishte shumë me qetë dhe shumë paqësore se ç'duhet të ishte. Protesta duhej akoma me fuqishme, madje protesta duhej e qëndrushme, ashtu siç ka qenë mendimi i shumë qytetarëve. Unë kam qenë në Fier rreth një javë para protestës dhe e kam lëvizur gjithë qarkun në Patos, Mallakastër, në Roskovec, po në qytetin e Fierit më shumë, në bashkinë e Fierit, që është bashkia më e madhe, në të gjitha takimet me qytetarët dhe kemi dalë me ekipin e drejtuesit dhe Partisë Demokratike të Degës Fier, kemi dalë dhe gjithë qytetarët thoshin që në protest çfarë do të bëjmë? Do të vijmë përsëri, do të dëgjojmë disa fjalime nga ju dhe do të ikim. Ne po të jetë për dëgjuar juve, ju dëgjojmë në televizor dhe s'kemi pse vijmë aty. Pra unë këtë bisedë
Dhe këtë diskutim që po bëj sot e kanë bërë dhe para protestës në disa media të ndryshme. Mm. Pra qytetarët kërkonin një protestë më të fuqishme dhe më të qëndrueshme. Madje disa e kishin mendimin që ne do vemi atje dhe të ulemi të rrim atje përpara kryeministrisë, këmbë kryq dhe mos ngrihemi deri mos largohemi ne derisa të largohet Rama. Pra qytetarët janë disa hapa para nesh, janë shumë hapa para nesh. Dhe çdo insinuat, çdo kritik që bëhet për protestën, se gjasme ishte proteste e dhunshme, se u hëdhën 4-5 molotov aty, mua më duket vërtet qesharake, dashakeqse për ata që i thonë dhe absolutisht e papranueshme. Protesta ishte më paqësore se ç'duhej të ishte, për mendimin tim dhe ky është një fakt, por dhe një protestë që dha një mesazh shumë të qartë, mesazh të bashkimit të opozitës, mesazh të gjendjes alarmante që është vendi ynë, mesazh të gjendjes korruptive që ka kjo qeveri dhe mesazh të një rotacioni politik të domosdoshëm që duhet të bëhet. Dhe dha mesazhin e qartë që ne jemi majorancë politike, nuk është më majoranca tek qeveria. Qeveria tashmë është minorancë. Qeveria de facto është e rrëzuar. Qeveria qëndron në këmbë si rezultat i zgjatjes së pushtetit dhe i ardhjes së ditës së zgjedhjeve. Kaq që shumë e thjeshtë situata ta përkuptuar. Jeni të qartë, të sigurt që në vazhdimësi do të shikoni protesta shumë herë më të fuqishme, shumë herë më të mëdha në numra, shumë herë më të mëdha në qëndrime, shumë herë më të qëndrueshme edhe në veprime, në qoftë se Edi Rama nuk do të dëgjoj që të marë parasysh kërkesat e poplit opozitar, jo kërkesat e demokratve të veçantë, po kërkesat e poplit opozitar, dhe të poplit opozitar futen shumë kategori. Ultimatumi ose thirrja që i dha kryetari Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, Edi Ramës duhet ta ketë vëth në vesh dhe duhet me njëherë të reagoj. Qeveria teknike duhet të shpallet me njëherë, 6 muaj për para zgjedhjeve, 3 muaj për para zgjedhjeve, si janë regullat dhe si që është vepruar dhe në Makedoni, se pa një qeveri teknike nuk mund të garantohen zgjedhjet lira e të ndershme dhe pas zgjedhjet lira e të ndershme nuk mundet që të kryhet një rotacion i ndershëm politik. E kuptoj. Ndërko, pa tjetër kjo është shoqëruar me lirimin e kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Pa tjetër, kjo është kushti pa negociushëm. Sa më shpejt, kryetari duhet jetë në teren dhe në kryet opozitës. Zoti Basha, pati element rrezikshëm meqenëse u fol për njerëz me maska. Paktën unë po i shija sot dhe s'pa dhe mundësi që ti evidentoja ose të shija element të tjilë. Meqenëse patëm 35 molotov, po ashtu ekspertët kriminalistikës që kanë vendosur pra shiritin skenë në krimim dhe kanë marë probat, është procedurë ndoshta, po ju edhe si ekspert i njohur, edhe pse të shmë edhe një post politik. Mund të më thoni pak, pati element të rrezikshëm, pati, le themi, tentativa, pati një skenar, apo së është e vërtet kjo, që ne po shohim, edhe po trajtojmë? Nuk ka patur asë një loj skenari që mund të cënoj institucionet shqiptare. Unë e kam cilësuar atë godinën aty përballë si selia qëndrore e krimit të organizuar dhe selinë dytë ku mafia bën veprimet ekonomike atë të Bashkisë së Tiranës. Kështu që këto institucione kanë humbur atë misionin e tyre, tashmë janë kthyer në institucione që i ka marrë në dorë mafia dhe krimi, ju i keni parë dhe është vërtetuar me pamje dhe filmike, por dhe nga zyrtarët më të lartë, siç është ai ish zëvendës kryeministri që thotë që gjitha aferat korruptive bëhen në Bashkinë e Tiranës dhe gjithë mafia organizohet brenda asaj godine që është ka qenë godina e kryeministrisë. Nuk ka patur asnjë lloj rreziku dhe asnjë lloj problematike në drejtim të sigurisë së protestës. Unë mund t'ju them ashtu siç e konfirmoi edhe zoti Baçi që qytetarët janë shumë të revoltuar, por ndoshta puna bindse e strukturave të opozitës ka bërë të mundur që të menaxhohet më së miri mlefi i qytetarëve, të cilët unë e kam konstatuar ashtu si tha dhe zoti Baçi në Fier, por dhe në Tiranë dhe në Kamëz që qytetarët nuk kërkojnë më të vinë të gjojnë fjalime apo të shikojnë se si këto institucione janë të zaptura tashmë nga krimi, por ato duan të marrin vetë në dorë drejtimin e këtyre protestave.
Ju keni parë se jemi edhe në atmosferën e futbollit, se si një aksion i humbur, një goli, se si qytetarët reagojnë, gati thyen tavolinat dhe prishin ambientin përreth kur humb skuadra tyre zemrës. Neve na kanë humbë fëmijët, kanë ikë fëmijët gjithë me migrim. Neve na kanë humbë institucionet, neve na vidhin, ne jemi na kanë humbë institucionet e shëndetësisë, na ka humbur policia, është kthyer njëshme me mafian. Pra, gjendja është shumë herë më serioze dhe fatet e vendit janë në rrezik. Shpopullimi është një nga ato të cilët e kanë vrarë shpresën e qytetarëve shqiptar. Nuk mund të flasim për çënim të sigurisë, pse që kanë hedhur disa kapsolla në drejtim të institucioneve të cilët kanë peshën më të madhe të kësaj gjendje ku ndodhet sot Shqipëria. Kështu që letërin qëtë patronazhistët, letërin qëtë hajdutët dhe kriminelët të cilët fshihen brenda atyre institucioneve, sepse nuk kanë parë gjë akoma, do thoshte Rama për vjedhjet e tij, por unë po i them Ramës që nuk e parë gjë akoma se si do jetë zemrimi i qytetarëve nëse Rama nuk do i marrë parasysh kërkesat e opozitës për qeverisje teknike. Qytetarët e kanë qartë që ose qeverisje teknike dhe lirimi i mirëshëm i kryetarit të opozitës, ose ato i marrin fatet vetë në dorë dhe i drejtojnë vetë protestat dhe mbledhja e tyre do jetë shumë më e madhe se sa tre kapsolla të hedhur drejt kryeministrisë. Shumë shkurt. A është normale gjua e Ilir Metës, Horra, Vagabond, mbajnë të arrestuar Berishën më urdhër të Ramës? Ndërkohë që kanë nga të zëra nga opozitë që thonë që edhe ky ndryshim i madh vendit mund t'i vi pikërisht nga SPAK-u, i cili po heton në si majtas, ashtu edhe djathtas. Pastaj se nga anon peshorja është tjetër histori, po ne kemi parë që tashmë duam apo zduam. Ne, SPAK po bën punën e ti. Madje edhe Ilir Meta vetë ka qenë në SPAK, të tjerë eksponent, pse kjo gju basha fillimisht me SPAK nga Ilir Meta? Të duket normale, ju vetë kërë nisëm këtë bised, ishit brënda kornizave dhe i kujdeshëm, pak të në kështu i lutëzova unë. Po, atëherë, unë mendoj që zoti Meta është goxhaj moderuar dhe goxhaj i kufizuar në drejtim të fjalës së tij dhe përdorimit të fjalëve kundrejt këtyre institucioneve me ato çfarë. Po, kur flasim për SPAK edhe interneti duket sikur bën ca numrat vogla, po gjithsesi shpresoj të mos jetë si mesazh, edhe nëse kam zotin Basha, për çështë minuta është të shkoj edhe tek zoti Baç. Ndërkohë, ndoshta presim pak sekonda që ta mbyll këtë bisedën. Po, shkoj tek zoti Basha nëse kam në këtë moment, ta mbyllim. Po. Po jemi. Po. Atëherë, se u pati një ndërprerje, ndoshta çështje linjës. Atëherë, gjua e zotit e presidentit Meta është goxha e moderuar dhe e kufizuar me atë çfarë këto institucione po i bën qytetarët shqiptar. Unë po thoja që sot disa zyrtarë të Shqipërisë janë prapa hekrave, por me atë dëm që i kanë bërë sot ekonomisë shqiptare, popullit shqiptar, gjenocidi në ndërtim të shpopullimit të vendit, nuk është hetuar dhe nuk po hetohet asë njëra nga to. Kryeministri i vendit, i cili është përgjegjës kryesor për gjitha këto dëme ekonomike dhe çdo lloj dëmi tjetër që i ka ardhur edhe sigurisë në vend, është përgjegjës kryesor, është ai i cili është ideatori i incineratorit, është ai i cili ka promovuar këto hajdut në krye të institucioneve, nuk merret si i pandehur, është ai i cili vendos këshilltar të jashtëm, njerëzit më të korruptuar, kryetar bandash, sigurimca, Megoni Galin, General Lisin, shefin e shërbimeve sekrete të Rumanisë, të gjithë të personazhe të cilët rezultojnë të lidhur ngushtë me botën e krimit. Është ky që ka promovuar dhe ka mbrojtur Ilir Beqan, i cili sot është prapa hekra vetëm se hëngri pjatat me bilaf të Bashkimit Evropian se për qindra milion euro që ka vjedhur në shëndetësi nuk e ka gjetur asgjë, por sigurisht që kur vjedh Bashkimi Evropian dhe taksat e paguesve të Bashkimit Evropian, ato nuk ta falin dhe nuk pyesin më as Ramën. SPAK-u nuk ka marrë pandehur akoma dhe nuk ka arrestuar, është në vonesë në arrestimin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, i cili ka vjedhur qindra milion euro, qoftë me incineratorin, po qoftë me punime fiktive apo me punime të kryera nga me mjetet dhe me punojës të Bashkisë së Tiranës dhe me fondet të shkuara tek drejtorët e tij 5D.
Pra, ne jemi shumë të përmbajtur në drejtim të këtyre institucioneve të cilët duhet ishin në shërbim të qytetarëve, por dukshëm janë kthyer në shërbim dhe në mbrojtje të kryemafiozit Rama për të mbajtur edhe pak në këmbë këtë qeveri të korruptuar. Në kuptoj. Mirë, po të përshëndes, zotë Beqa, ndërkohë shumë shkurtë, me zotë Beqa, qëndrimi që duhet këtë politika kundrejt SPAK-ut. Për te çështjen e zotit Berisha tashmë, që e trajtuam, edhe që ishte, është dhe thelb i letim protestës që u zhvillua që mbahet pa të drejtë, por nga ana tjetër duket sikur e kemi vënë pak opozitën me akuzat forta përballë këtij institucioni të drejtësisë. Shko, shpeshherë dëgjojmë që SPAK-u, GKK-ja, institucionet tjera të drejtësisë, kur flasin ata, është fjalë e fundit dhe nuk duhet flasin. Jam plotësisht dakord që vendimet e gjykatave, vendimet e gjyqësorit janë të padiskutueshme, janë të zbatueshme, por nuk janë të padiskutueshme, se kemi shumë vendime që janë vendime jo të drejta, vendime të kritikueshme dhe kemi shumë raste që gjykatat ndërkombëtare kanë dhënë të drejtë shumë qytetarëve dhe kanë hedhur poshtë shumë vendime të padrejta të gjykatave shqiptare. Nisur nga ky këndvështrim, absolutisht që është në të drejtën tonë të kritikojmë, të diskutojmë dhe mos të pranojmë vendime gjykatash që janë vendime jo të drejta apo veprime të SPAK-ut, se SPAK-u është prokuroria e posaçme, nuk merr vendime, nuk jep vendime, megjithëse është krijuar ideja që SPAK-u arreston, SPAK-u dënon, SPAK-u gjykon, SPAK-u fut në burg, SPAK-u i bën gjitha. SPAK-u, prokurorët e SPAK-ut kanë të drejtën e fillimit hetimeve, të bërjes hetimeve dhe çuarjes së fakteve dhe provave në gjykat. Gjykata është ajo pastaj që jep vendimin për fajsi apo për pafajsi. Parë në këtë këndvështrim, unë mendoj se shumë veprime të prokurorëve të SPAK-ut kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë veprime të padrejta, veprime klienteliste, veprime shumë herë që dëmtojnë drejtësinë dhe në këtë drejtim, pa tjetër që ne do të diskutojmë, pa tjetër që do të kontestojmë, pa tjetër që do të themi atë që është për të thënë, dhe pa tjetër do të themi që SPAK-u si institucion duhet të veprojmë në bazë të ligjeve, të zbatoj ligjet dhe jo me standarde të dyfishta, jo duke arrestuar, Sali Berishën dhe duke mbajtur jashtë afateve të izoluar në shpirit, tani kanë kërkuar përsëri shtyrje të afateve të hetimit edhe një 3 muaj të tjerë, se nuk u ka mjaftuar, se u mjaftuan 6 muaj arrest shtëpie, nuk u ka mjaftuar 3 vjet hetime për një dosje që është e iskenuar dhe e denoncuar politikisht nga krerë të Partisë Socialiste. Parë në këtë këndvështrim, çfarë mund të bëjmë ne për para kësaj padrejtësie që bën SPAK-u dhe shumë të tjerave? Është në drejtën tonë, dhe do të vazhdojmë të angrejmë zërin fort ndaj veprimeve të padrejta të SPAK-ut, të prokurorëve të veçantë të SPAK-ut apo dhe të gjykatës kundër krimeve dhe korrupsionit. Faleminderit zoti Baçi për gjithsa ndatë me ne. Besoj ende nuk jeni mbledhur për të ndarë datën e radhës protestës, por mua do më duhet që pyes, besoj do të keni mbledhje dhe do të vijohet më tej, duke qenë se ju këm ngulni. Mund tjetë e herë të, po, nëse e kemi si informacion. Protestat nuk janë me kalendar absolutisht, ato varen gjithmonë nga zhvillimet politike që do të ketë pas protestës së djeshme, qëndrimi do të mbajë majoranca dhe kryeministri Rama pas protestës së djeshme. Po atë të bashkisë do të avioni, se patëm veprime përsa i përket çështjes së pasurive cilat u vënë në sekuestro, do të vazhdoj apo dhe për atë s'ka një vendimarje? Ju pyes ju, duke qenë se pavarësisht se zhvillohet në Tiranë, ju keni qenë prezent gjatë gjithë kohës, nuk ka gjeografi këtu tani, se te bashkia ju keni qenë pavarësisht çfarë përfaqësoni. Prandaj po ju pyes. Dhe do të vazhdoj të jem, nuk ka ndonjë vendimarrje, por për mendimin tim patjetër që protestat do të vazhdojnë dhe duhet të vazhdojnë, do të vazhdojnë në mënyrë të përhershme përpara bashkisë derisa drejtësia të vihet në vend, derisa për të akuzuarit e inceneratorëve të arrestohen dhe të japin llogari për gjejsit kryesor Erjon Velije dhe Edi Rama dhe jo ata anësorët dhe për dosjen 5D, jo ata 5 drejtorët, po është Erjon Velija i kreu i 5D-s.
Faleminderit, Zoti Baçi, punë të mbarë. Faleminderit juve.